Antarët e gjykatës kushtetuse do të ngrihen në lartësinë e detyrës tyre, detyrës si antar të gjykatës kushtetuse, dhe do të mbrojnë së pari dinjitetin e tyre personal si antar të kësaj trupe dhe së dyti dinjitetin dhe autoritetin e gjykatës kushtetuse. Zonja Gjaçka jo vetëm ka përfituar të drejta dhe favore në kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën, por mbi gjitha ka përfituar një pasuri publike për 10.500 metër katror pronë shtetërore në Bregdet me firmë personale të Edi Ramës.